Sot në Habitus do të vizitojmë X-Plan Studio. Një nga studiot e cila kanë nxjerrë disa projekte të cilat shënjojnë në qytetin e Tiranës. Gjithashtu do të kemi edhe konsulentin Doris Pahiu, i cili do të shoqëroj një klient italian. Kemi një episod me ritëm dhe me shumë dinamik, po së pari ju ftoj që të shkojmë tek X-Plan Studio. Studio ka filluar si një grup i vogël arkitektësh dhe inxhinierësh, njerëz të bashkuar për dizajn, vizatim, arkitektur dhe inxhinieri. Një kompani projektimi e themeluar që në fillim të vitit 2010, edhe pse vite më parë ishte formësuar dhe funksiononte si një studio arkitekture. Dashuria për qytetin dhe për individin ka ndikuar për të bërë gjëra ndryshe, në një mënyrë më të mirë përmes artit dhe arkitekturës. Jurgen, X-Plan Studio njihet në komunitetin e arkitektëve si një studio që ka sjellë rrisi me projektet e saj. E quaj dhe e konsideroj rrisi duke marrë parasysh që edhe strukturat herë pas here që na vinë dalë nga studioja juaj kanë një lloj sfide inxhinierike për realizim. Ky është një konstatim i imi dhe nuk e di se sa qëndron faktikisht. Në këtë zyrë janë hedhur ide, ka një lloj historiku, ka një lloj force, ka një lloj pasioni i vazhdueshëm, i përditshëm, antar edhe pjesëtar të vazhdueshëm të kësaj zyre që kanë dhënë po me të njëjtin pasion, po të me njëjtën ide deri të ardhur këtu. Idet, pse harin në këtë pikë, vinë më shumë si laborim i lapsit se sa i mendjes. Duke qenë në presionin me mentalitetit, tranzicionit, gjërave të ndodhura nga fillimi i riciklimit të ri të një Shqipërie të re, nuk mund të pretendoj që ne mund të bënim çuditëra. Por kam munduar të gjej përpjestimin e drejtë midis mentalitetit, materialeve të vendit tim, mënyrës për ta realizuar diçka dhe gjithmonë më pas shumë vitesh eksperiencë gjeta mundësinë që më mirë them, më mirë të bëjmë diçka e cila realizohet sakt, se sa të bëjmë diçka e cila është e parealizueshme dhe thjesht kënaqim egon tonë dhe na rrin në kompjuter. A është i vështirë raporti me klientët, si ndodh? Domethënë, autoriteti juaj, po themi si arkitekt, mbi ide që ju kalonin më pas klientëve. Sa është i vështirë ky perceptim nga klientët? Dhe si ndodh kjo? Nëse mund ta njohim këtë si proces, do ishte interesant besoj. Personalisht dhe si çdo arkitekt jam tip kontradiktor dhe egoist dhe personalisht jam shumë luftarak. Që do të thot e vetëmja luft që bëj unë është klienti. Po ta quaj luft sepse është shumë e bukur në fund. E vetëmja armë që kam është lapsi dhe talenti, të cilat bien shumë ndesh dhe në kundërshtim të drejtë për drejtë me klientin. Ku arma është dhe suksesi dhe arma është paraja dhe qëllimi është fitimi. X-Plan Studio erdi si fenomen i një emërtimi shumë të thjeshtë dhe shumë bazik. Do me thënë, qëllimi i kësaj ka qënë që këtu nuk do kjo zyrë nuk do të kishte një Jurgen, një Ornel, një Jetmir apo një dikë tjetër. Qëllimi i kësaj zyre ishte që të ishte një komunitet X pa përcaktuar atë zyra e filanit apo zyra, do më kjo gjëja që ndodhë për ego. Këtu do më thënë, aji pjesa X-it, për aqë kosë ati e pjesë e kësaj zyre je një X. Ishte një iniciative hapur. Ishte një iniciative hapur. Objekti bugur është Pargeti, të ekonomiku, palati i kuq, po, i thonë rëndom, por që vërtet është i bugur, është Omega Pharma, është objekt vërtet i bugur, është në interior dhe në eksterior dhe mund të them me bindje që është një nga projektet më inovativ që është ndërtuar në Shqipëri dhe mund të ndërtohet, për pak të duke parë procesin apo progresin
e kësaj lloj marrëdhënie midis investitorëve dhe arkitektëve është fat i madh, domethënë që ai objekt që edhe ra në duart tona. Allora stiamo vicendo alla villetta, va bene? Bene. Tu quando pensi per andare in Italia? Tra due giorni. Tra due giorni vado. Oggi siamo perfetto per guardare la villetta, eh? Allora, aspettiamo anche Dori per guardare la villetta. Okay. Dori? Dorian Spahiu është prej 2 vitesh pjesë e industrisë real estate. Në një kohë të shkurtër ka arritur të renditet ndër agjentët më të mirë të Remax Albania. Para 2 vjetësh Corrado ka blerë një apartament, por në kryeqytet, në Tiranë. Sot, duke u gjendur i kënaqur nga investimi që ai bëri, kërkon të blejë një tjetër pronë, por jo më në Tiranë, por në pjesën e Bregdetit, pikërisht te Xhiri Lalci. Corrado, prima di tutto ti volevo dire grazie, mi ha detto Alba che ci sei trovato bene con noi e ritorni di nuovo per fare un altro investimento. Sì, sono entrato bene, per cui proviamo di uno. No, no, fammi strada. Grazie. Allora, siccome ti ho mandato l'email, nel primo piano è il soggiorno, una cucina incorporata, sì. Una stanza di letto e poi il bagno. Come lo vedi, gli investimenti sono fatti 3 o 4 anni fa, però sono buoni, sono fatti per bene. Insomma, il sistema di idraulica, elettrica e pure il riscaldamento, come lo vedi. Perfetto. Questo è più o meno. Continuiamo sopra? Va bene. Allora, stiamo andando nel secondo piano, sono sempre 3 stanze di letto, sì. Un bagno, sì. E poi la uscita per la terrazza. Ah, perfetto, ah, questa. È grande, veramente è grande. Pure le stanze sono... Sì, le stanze sono belle. Allora, questa è una delle stanze da letto, come lo vedi è proprio spazioso, ha una uscita nella terrazza e l'esposizione al sole è proprio bellissima. Sì, vero, è una buona esposizione. Continuiamo nelle altre ambienti? Perfetto. Poi c'è anche un'altra stanza, come lo vedi è uguale all'altra, è proprio spaziosa e il sole è uguale e anche la uscita nella vedo terrazza. Il terrazzo. È grande però, eh? Comunque ha anche un altro terrazzo là sopra, però questo lo usi dalle stanze da letto. E la vista è proprio bello, però. No, questa è la camera da letto, eh? È la camera più grande della casa. Infatti, vedo, bella armadio, bello. Quello che non ti ho menzionato nelle altre ambienti, tutti gli ambienti sono riscaldati con un sistema separato. Comunque non è che finisce qua, abbiamo anche un'altra terrazza sopra. Ah, perfetto. Volevo anche mostrare quella. Andiamo a vedere. Continuiamo. Vai. Guarda, questo è proprio un altro giardino della casa. Bello, vedo, è grande, è bello. Esposto bene al sole, bello. Nell'estate, quando fa un po' di caldo, saranno qua con un bicchiere di vino, non so. Ah, è perfetto. Qua passi il tempo della tua vita. È perfetto, vedo. Poi è grande, bello, mi piace. Ma quindi la doccia, lì si può fare la doccia? Quando vieni dalla spiaggia fai la doccia, hai pure questo qua. Il gazebo. Il gazebo che... Comunque, mi piace. Ti ho presentato tutto, penso di avere un bicchiere di vino sotto e parlare di più. Va bene. Grazie. Andiamo.
Allora, Corrado, la mia assistente ti ha mandato un'email con tutti i dati finanziari, i metri quadri, eccetera. Dicendo questo, stiamo parlando di una proprietà di 468 metri quadri. Ho visto. 202 sono della villetta e poi è il giardino. Sono sempre quattro stanze di letto, una cucina, un soggiorno insomma incorporato con la cucina, certo, e due bagni. In più la terrazza. Mi hai detto che lo vuoi dare in affitto, giusto? Sì, vorrei fare un investimento per poi affittarlo come rendita. Giusto per questo, io ti ho fatto pure un'analisi finanziaria dicendo in quanto tempo ti ritorna l'investimento. Perfetto. Ti ho fatto le calcoli giusti per quando è per una notte, quando per un mese, il prezzo net è brutto. Sì. Insomma, perché qua devi pagare il giardiniere, certo, devi certo pagare le tasse, le spese. Eppure. La villa è costruita nel 2009-2010, sì, è fatto un restaurimento 3 anni fa, insomma gli investimenti grossi sono quelli che non si vedono, insomma il sistema idraulico è fatto per bene, il sistema elettrica, il riscaldamento, siccome hai visto che è nuovo, tutto funziona. Con un investimento minimale, insomma, con profilizzare un po' la villa, lo mettiamo in mercato per affitto. Perfetto. Se, non so se hai delle altre domande. So che... No, il mare ho visto che è vicino, quindi... Il mare è vicinissimo, noi pure andiamo a vedere anche il mare. Perfetto. L'altra cosa che ti doveva dire, perché non è solo un buon investimento, perché lo usi nell'estate e poi nelle altre stagioni vieni con la tua famiglia. Certo, avrai sì un bicchiere di vino vicino al mare, poi è proprio vicino, certo, vicino a Tirana, sono 20 minuti per arrivare qua. Insomma, è una cosa che anche lo usi, anche prendi i soldi da questa proprietà. Va bene, è una cosa che mi interessa. Parlando anche per l'area, questo è uno dei primi complessi costruito qua, ha un marketing spettacolare, insomma tutti lo conoscono. I ristoranti sono vicini, no? Sì, cioè i ristoranti sono nel parte della mare, nel complex però hai supermercati e cose del genere per usufruire dei servizi, ok. Okay. Poi sono tanti complex che si stanno costruendo qua a Girilalzit e i prezzi, io da 3-4 anni che vendo qua e ho delle proprietà, parliamo sempre di un aumentamento dei prezzi 5%, 7% annui. Okay. Annuale, questo anno anche 10%, cioè, certo, i prezzi sempre si aumentano. Dicendo questo, anche tu anche lo affitti, prendi qualche soldo dall'affittare. Certo, è l'obiettivo. E in un altro momento, dopo 5 anni, non lo vuoi più, vuoi andare dall'Albania, lo vendi. Perfetto. E poi lo vendi in più. Perfetto. Cioè, questo è tutto per l'investimento. Vorrei anche fare un giro al mare, vedere in quanto okay tempo andiamo. Perfetto, dopo andiamo. Va bene, okay, va bene. Gesù. Corrado e Peltiu Gogja apartamentin, duke parë dhe mundësinë e mirë të investimit, mendoj që do të bëj një blerje dhe do të bëj një blerje të zgjuar me ne. La casa mi è piaciuta molto, è ben fatta, è strutturata bene e poi è molto vicino al mare, vicino alla città, quindi alla fine credo sia un buon investimento. Poi mi sono trovato bene con lo staff Remax fino ad oggi, quindi alla fine credo che farò questo investimento. Ju tregoj sistemin Alumil Supreme S650 FOS. Është një sistem me rrëshqitje i cili ofron linjat më minimale për të kënaqur trendet e arkitekturës së fundit dhe për të maksimizuar dritën në objekt.
Sistemi të ofron mundësinë e tre varianteve për elementin e poshtëm të saj, duke i menduar në çdo variant zgjidhjen e largimit të ujrave. Ofron mundësinë e motorizimit të vetratave, të cilat përfshihen në sistemin e automatizimit të gjithë objektit. Sistemi është gjithashtu i certifikuar për garanci maksimale të komfortit termik dhe të zëizolimit akustik. Besoj se a jetë mirin, shumë gjëra nuk do funksiononin se do një kohë që të arrinë në këtë pikë. Është personi që vizat i kthe në realitet, ose u jep jetë. Miri ka pjesën më të vështirë sepse është bazë shumë e forte realizimit ose projektet të zbatimit. Në rasti konkret mund t'jetë dhe një vilë që është në punim e sipër, do thuash Jurgen, pse ma solle këtë vilën këtu, sepse nga njëherë neve munduemi të bëjmë vepra të mëdha, po gjërat e bukura qëndrojnë te veprat e vogla. Atëherë, duke qenë se ne si studio projektimi kemi një qasje të madhe ndaj arkitekturës moderne dhe asaj minimaliste, edhe për banesën në fjalë vilën e konceptuar dhe projektuar nga studio jon, neve kemi pas parasysh këtë lloj linje logjike zgjidhje të arkitekturës. Kemi punuar me linja të pastra, me volume të theksuara në altimetri, në tridimensional, por njëkohësisht i gjithë volumi kryesor, i gjithë struktura e objektit në vetvete është ndarë në dy, po themi, në dy linja horizontale, në sipas materializimit që kemi përdorur ne të materialeve të përdorura. Si s'po pres, do me të bëjë ndërhyrje kjo tekstura, si më thëmë, si material do jetë përfundimtar? Kjo është përfundim, kjo është përfundimtar, kjo nuk është beton. Nuk është kjo beton. Është travertin dhe kur të jemi atje pranë objektit në vend, ne do ta shohim se çfarë ngacmimi i jep ai si material, edhe pse aty do të shpjegojmë edhe pse është përdorur kjo lloj logjike për vendosur në katin për dhe veshjen me travertin, edhe në katin e parë të vilës veshje me fasadë ventiluar me HPL. Në çfarë faze janë punimet aktualisht? Tani kanë mbaruar gjithë punimet e jashtme të fasadës, vetratat të gjitha, shtrimet e shesheve, të sistemimit dhe momentalisht është duke punuar me pjesën e interierit. Edhe në interier është bërë një pjesë e mirë e punëve, ka ngelur një pjesë rifiniturash, po themi ai llokumi në fund ai buzkuqi. Për të dora e fundit. Dora e fundit. Do thënë ne po tikim sot të vizitojmë, gjem një vetëm fasadë që po shohim. Objekti që kemi mbrapa në background është një ndër objektet që vetvete e dëshmojnë që marrëdhënia me klientin besoj nuk e qenë shumë e vështirë, sepse duhen produkte dhe që nga fasada faktikisht duhet që është një rrisi dhe mendoj se kemi pasur një gjuhë të mirë me klientin. Një marrëdhënie të fortë, është e vërtet. Pikërisht, jo më kotë të sola të prezantoj këtë projekt. E para se hynë një nga ato veprat tona deri në këtë moment, dhe dyta për të forcuar atë bashkëbisedimin që bëm në zyrë se ku harin edhe një lloj bashkëpunimi fort midis arkitektit edhe investitorit për të krijuar atë që ne quajmë objekte të qëndrueshme sustainable për një kohë të gjatë që të krijojnë një hënë. Objekti në fjalë ka shumë vlera dhe plotëson atë trion e famshme arkitekturë, teknologji dhe konstruksion të ndërthurura së bashkura. Do në është një manifest i kësaj trio shumë të fort për të realizuar një vepër të këtij lloj niveli. Jemi në fund të autostradës ose në kilometrin e parë të autostradës dhe ndryshe nga objektet që folëm ose që prezentuam, është një objekt i cili është
shumë e vështirë të perceptohet në rastin që ti nuk është se ke diçka konkrete ose për të ardhur te ky objekt. Domethënë, ideja që ti këtë objekt e percepton në fraksion sekonde duke ecur të paktën me 60 km në orë në hyrje apo në dalje të qytetit të Tiranës dhe qëllimi jon ka qenë të krijonim një objekt që qoftë edhe për një sekondë në fraksion të kësaj ne të perceptonin një diçka që nuk ishte një thjesht një gjë me xhama, nuk ishte një gjë thjesht një gjë që jemi mësuar ta shohim, por ishte diçka e lëvizshme dhe logjika apo arsyeja pse ka ardhur kjo lloj lëvizje volumi është pikërisht përfaqëson këtë. Ne këtu kemi 5 volume që ngrihen dhe ulen në lartësi dhe hynë edhe dalin në horizontalitet për të krijuar të lloj lëvizje të një motori dinamik lëvizje. Po. Kjo është arsyeja. Pastaj për mua çfarë është e veçantë në atë vit që është dizenjuar është realizimi konstruktiv në një strukturë betonarmeje të këtij lloj niveli. Po ne këtu po flasim për disa volume që dalin deri në 8 metra, 6 metra në konsol. Do përse duhej për të treguar të lloj potence, duhej për të shprehur, për të thyer pak ligjet e fizikës apo ligjet që ishim mësuar dhe do të dhe kurioziteti se gjithmonë inxhinierik një frika, njëherë të vetme njëherë kur bie tërmet. Ditët të garantoj që ky objekt nuk pati asnjë lloj dëmtimi as nga tërmeti që ndodhi, ndoshta se ishte edhe afër zonës. Okej, këta janë disa dhëna inxhinierike që normalisht ka Gureshti për të njohur, po faktikisht ka dhënë një model këtij segmenti të rrugës apo autostradës Tiranë-Durrës. Zakonisht ne jemi në zonë industriale dhe investimet që bëhen në këtë zonë janë investime për kryesisht për mbi faktorin biznes. Po. Dhe forca ose fuqia më e madhe ekonomike nuk është në godinën e fasadës apo të zyrtarit, por është pjesa e procesit të biznesit, infrastruktura e brendshme, të linja teknologjike gjitha. Ky objekt ndoshta është nga të vetmit i cili ju kushtua një vëmendje jo më pak se pjesa e teknologjike ose funksioni primar i saj, por ju kushtua një vëmendje shumë e fortë arkitektonike pjesës së zyrave. Dhe këtë që shohim këtu është 30% e godinës dhe është pjesa e zyrave. Këtu neve patëm një lloj marrëdhënie shumë të fortë me investitorin dhe kjo fjala klishe na u la dorë e lirë, si në eksterior si në interior të manifestonim ide apo të krijonim diçka shumë të veçantë që vërtet në njëtën kohë do i qëndron të kohës, po njëtën kohë do shfaqet edhe potencën e investitorit. Dhe vërtet harritëm të krijojmë një landmark që mund të jetë një udhërrëfys për një vazhdimësi të objekteve që do zhvillojnë apo do shoqërojnë të dy anët e autostradës, sepse dim shumë mirë që jemi në zhvillim dhe kam përshtypjen që do funksionojë shumë mirë si referencë për objekte të tjera, të cilat janë edhe në fazë rikonstruksioni apo kjo është edhe një nga pikat e forta që mund t'i japim edhe arkitektëve dhe kolegëve që të falenderoj për këtë pjesë. Ne pam në studio renderat, pam disa fotografi të interierit dhe me të drejtë mund të rrohej që modin shumë më shumë se sa pjesa e brendshme. Pjesa e jashtme çuni do të isha që ta vizitojmë më afër. Edhe kjo lëvizje. Realisht është kënaqësi e veçantë që ta ndërtuesh arkitekturën me art. Një nga elementet kryesore që përbën interierin është shkalla që lidh katin e parë me katin e dytë, e cila është e gjitha tangent e përndashkruar një rrethi me diametër 16 metra. Dhe zbukurohet ose krijon një lloj efekti me këto tirantet e çeliku, të cilat ideja ka qenë të jepni një ide në një orë e rëre për të krijuar një lloj marrëdhënie sikur e gjitha rrotullohet lart po poshtë. Sigur rrotullohet gjithë brenda këtyre radhëve të kateve. Normalisht merr dhe vëmendjen kryesore të hollit si element. Duhet që është edhe sfidë inxhinierike. Sfidë inxhinierike. Unë këtu me këtë hapësirë dhe me këtë kalim nga kati për dhe deri sipër gjithë kurrë. Është vërtet.
është vërtet. Don gjithë objekti zhvillohet mbi pjesën e sfidave inxhinierike, në interier, në eksterior. Por rezultati është shumë estetik, domethënë. Po. Pavarësisht se të jep don të surprizon, don kur hyn aspekti inxhinierik ka dhe estetikën që është e dukshme, është shumë e dukshme. E cikëm pak edhe të zyra, e prekëm si diskutim, do ka diçka vërtet kur hymë brënda, nuk të jep të merë një moment frymën. Nuk është vërtet si kur hymë në një zyrë dhe baron edhe shkon edhe për misioni që garu. Kur hymë këtu, një moment stepe, shikon, lartë, shikon, po shikon, ore, prit. Se edhe kjo është paka shumë ajo çka më pëlqen të harin në arkitekturë. Kjo është satisfakcion. Dua gjithmonë që të objekte që ne krijojmë të ketë një lloj impakti primar. Që prit një herë, që çfarë ndodhu. Dhe besoj se te ky objekt kjo ka funksionuar si te pjesa e jashtme në eksterior dizajn on ndalon një moment shoqërohet edhe në interier. Dhe kjo është ajo që më pëlqen të Shumë e veçantë që gjithmonë ngelet në moment të fundit dhe nuk i kushtohet vëmendja e duhur, ose nga eksperienca është landscape-i. Kryesisht, jo vetëm investitorë, po dhe arkitektët landscape-in e lënë pas dore, ose u jepet mundësia shumë pak që të prejnë. Tu realisht, çfarë ne kemi vizatuar, apo çfarë kemi dizenjuar që realizuar, edhe kjo pjesa e pishinave, vendosjes, gjelbërimit, në vëndja durët, gjitha është një pjesë që na u la mundësia që ta realizonim dhe këtë pjesë. Mua gjithmonë kam qenë shumë i lidhur me këtë pjesën e marrëdhënies kur monumentale kur hyjmë. Në Shqipëri ndoshta nuk kemi objekte të shëmtuara, por nuk janë të vendosura aty ku duhet ose marrëdhënia që i rrethon nuk është ajo që duhet. Këtu realisht është një objekt që i manifeston edhe këtë lloj pjese, dhe nuk do të lë pa përmendur është vërtet vlerë, edhe vlerë ndoshta jo vetëm e imja si arkitekt, po e zyrës, po edhe e qytetit. Kam një nga skulpturat e ralla të skulptorit të famshëm origjinë shqiptare Helidon Xhixha. Helidoni në rang shoqëror dhe ka ardhur dhe më ka dhuruar ose më ka shtuar vlerën objektit me këtë skulpturën në eksterier në landscape. Realisht është kënaqësi e veçantë që ta ndërthurësh arkitekturën me artin. Dhe për mua është kjo qershi ambitor. Nëse kemi realizuar dhe kjo cekja është vërtet i ka shtu vlerën. I ka shtu vlerën objektit. Me Edmirin, pjesë shumë e rëndësishme e stafit të X-Plan Studio, sot do prezentojmë një vilë krejtësisht atipike, do më thënë karakter atipike, sa i përket projektimit dhe realizimit, normalisht. Faktikisht, unë e di që ne përmendim shpesh herë karakterin atipik të vilave që sot projektohen, por mendoj që kjo e meriton mirësfilli këtë etiketim. Besoj po. Mirë, më da ndjekim përsa. Atëherë qasim këtu ndodhemi në pjesën e brendshme të vilës, po themi në oborin, pjesën e ballinës kryesore të objektit, që mund quhet dhe një obor i brendshëm, pasi gjithi është i kornizuar gjithë perimetrin me një mur rrethues në një lartësi të caktuar që mos të ketë fushpamje nga jashtë, për krijuar dhe privatësinë e dur që duhet për objektin, pasi e tillë është edhe struktura se si funksionon objekti në të ardhmen me hapjen e vetratave, me të zhvillimin e të gjithë pjesës brendshme, duke bërë e gjithë pjesa e oborit bashkë me pjesën e ndenjes brenda një hapësirë. Faktikisht nga rruga nuk të le përshtypjen se mund të shoqërohet kjo vilë me këtë obor që ka
për masa jo të vogla. Këto janë sekretet e profesionit të arkitekturës, të gjithë këto element, pastaj dalin në këto lloj përfundimesh kur futemi brenda, qofse nga jashtë në thonjza duket një mikro objekt kur futemi brenda. Ka një hapësirë relativisht të konsiderueshme. Po, përshtypja e parë, impakti i parë faktikisht, jo vetëm për mua, po edhe për kalimtarët, besoj është ndarja e gjithë objektit në dy volume ose përdorja e dy materialeve të ndryshme nga kati i parë në katin e dytë. Kjo më shumë ka të bëjë edhe përveç faktorit të arkitekturës, logjikës arkitekturore, ka të bëjë edhe me pjesën e logjikës së materiale, funksionit tyre. Okej, në rregull volumet janë të sfazuara si volume në via trash apo themi, por është dashur të jepet edhe një shkëputje në ballina, në fasada. Po. Se ballina na ka ngel si fjalëve nga fjalët e vjetra shqipe që janë përdorur dikur për fasadat, un kam qejf ta përdor si term. Dhe është gjykuar, duke marrë parasysh edhe njërë po e theksoj karakteristikat e materialit, është gjykuar që katet në altimetri të ndajnë në dy fragmente. Në katin për 10 të përdoret materiali i travertinit, që këtu duat të ndalem pak se është shumë interesant si detaj, pak fare histori. Travertini është një material i përdorur që në kohën e Egjiptit të vjetër, që në kohën e Romës lasht. Ashtu? Është material që ka shërbyer kryesisht në atë kohë për të ndërtuar struktura, jo dekorativ. Për shembull, Koloseu është ndërtuar me travertin. Po. Travertini krijohet, është material goxha i mirë, goxha rezistent, krijohet nga precipitimi i karbonatit të kalciumit nga ujrat e ëmbla, sidomos në stinë e pranverës, kur bjen në kontakt me gurin gëlqeror, sidomos në pjesët e shpellave nën tokë, krijohet materiali travertinit. Ka disa veçori, karakteristike shumë të mira, duke qenë material poroz, se këto janë marrë gjitha parasysh kur është bërë përcaktimi i vendosjes së materialeve në fasadë. Duke qenë gur mineral poroz, ai ndikon shumë mirë dhe në zeizolim dhe në termoizolim. Ka avantazhet e veta pastaj që një pllak travertini nuk duket njësoj me një pllak tjetër, është gjithë i çrregullt, nuk është i stampuar, po themi njësoj të gjitha pllakat dhe jep atë përshtypjen. Është gur natyror. Ka të bëjë lidhjen, një lidhje logjike, një lidhje filozofike, qoftë edhe me ambientin. Qoftë edhe nga ngjyra që kemi përdorur ne këtu, ngjyra e kremit, gurit krem, kryesisht me nuanca gri, jep këtë, si të them, këtë përqafim të pjesës së jashtme të objektit me pjesën e fasadës dhe aty tek fugat e zeza që kemi vendosur pastaj për të ndarë dy volumet, pasi sipër është përdorur HPL, material tjetër, pasi fasadat i kemi të ventiluara, qoftë në rastin e travertinit, qoftë në rastin e HPL-s. HPL-ja prap duhet theksoj është një material që prodhohet në presion të lartë, high pressure laminat quhet. Pra përveç diamantit që krijohet në presion të lartë, ekziston edhe HPL-ja që krijohet në presion të lartë. Edhe është një material goxha i mirë dhe rezistent ndaj zjarrit edhe i plotson këto kushte. Në këtë kontekst, po flas janë zgjedhur këto. Tjetra pastaj që na ka inspiruar neve te kjo pjesa, ka qenë edhe ikona e arkitekturës botërore, moderniste, arkitekti gjermano-amerikan Ludwig Mies van der Rohe. Ai në dy objektet shumë të rëndësishme të tij, Farnsworth House edhe Paviljoni i Barcelonës, ai ka përdorur me shumë mjeshtri travertinin të implementuar në marrëdhënie me materialet e tjera të dy veprave që ka. Domethënë bashkëveprojnë ose mund të rrinë mirë me njëri tjetrin. Patjetër, po gjithmonë është bërë dhe një analizë e materialit, se është shumë e rëndësishme që ne të njohim dhe materialin që përdorim. Ja, e kuptoj. Unë faktikisht tek studio i pash disa nga renderat dhe aty duhen shumë në harmoni, domethënë një lloj kompozimi shumë familjar. Dukej dhe kur reshtin e kisha që kur të vinim në direkt në trantjerë... Të thashin në objekt do kesh tjetër perceptim nga to jo, që duke, pe... Jo, duke, edhe në këtë fazë që është objekti të një, duket mësë jemi në fazë punime që të ndrejtën edhe kemi edhe pak punë për të ambyllur gjithë objekt. Mund të vizitojmë hapsirat nga brënda? Pa tjetër, pa tjetër. Ky objekt është dizajnuar me kujdes nga ana arkitektonike dhe ajo urbane. Është treguar kujdes i veçantë në zgjidhjen planimetrike, me normat e projektimit të funksionit të banesës. Për sa i përket fasadës, objekti ofron një fasadë kontemporane, të hapur përkundrejt oborrit. Një objekt i dizajnuar me kujdes dhe me të gjitha ambientet e nevojshme për funksionin e banimit, ndërsa sjell frymë të rësisht bashkëkohore të banimit, duke u përshtatur me kërkesat e kohës. Dhe kjo falmir kuptimit të klientit, i cili është treguar te imase bashkëpunues dhe mirëkuptues. Një element tjetër që spikat dhe të rejqë vëmendjen është edhe eliminimi i kolonës që haset, që nuk ka kolonë të kjoj këndi i vilës. Dhe shatë disa sfit ka qenë kjo në aspektin inxinjerik, apo
në projektim, po themi të kësaj vile. Atëherë, ju e përmendët pak më parë që kjo është një vilë atipike. Po. Kjo është vërtet një vilë atipike, duke filluar që nga sistemet në tërsi që ka vetë objekti, duke nisur që tek pjesa konstruktive. Këtu ka dalë jashtë kornizës standarde të projektimit strukturist, edhe kjo është merit e inxhinierit konstruktor me cilin ne bashkëpunojmë zoti Dimitër Papa. Ka dy kolona metalike, të cilat nuk zhvillohen nga podrumi i vilës, po zhvillohen nga kati 0. Nga kati 0. Nga kati 0. Poshtë kemi kolona. Nuk kemi kolona poshtë. E gjithë pjesa e podrumit, ku është pishina, jacuzzi, këto ambientet po themi të relaksit, është e pastër. Pa kolona. E gjithë kjo zona. Dhe duke marrë parasysh këtë lloj zgjidhje që ka qenë një çik e sforcuar e dhimbshme po e suksesshme nga inxhinieri konstruktor duke ardhur pas kërkesave tona, shkonte pa tjetër me idejnë që me qënëse ne këto kolonat i kemi dhe të sfazuara nga i gjithë volumi nga këndet të objektit që ka dalë jashtë skemë standarte, atër edhe vetrata kur të hape duhet tjetë e gjitha e pasër mos të ketë element tjetër vertikal që të pengoj pamin. Pasi kur hapen të dy vetratat, e gjithë pjesa e brëndshme e ndenjes shkrihet me pjesën e oborit. Biles edhe po të shofësh zonën ku jemi që ka ngele pashtruar, plakat e shtrimit në pjesën e brendshme do të vijnë deri tek fuga tek kanali i drenazhimit. Do të njëjtën linjë. Njëjtën njollë të objektit të katit sipër për të bërë të gjithë këtë shkrirjen e bukur, bashkimin e bukur edhe elegant edhe të qetë për. Okej, mund të kalojmë pasaj. Do doja ndalesha në një moment që ndoshta edhe duhet theksuar. Në përgjithësi, kur ulemi nëpër tavolina me rrethin ton të arkitektëve, gjithmonë neve flasim për arkitekturën. Në koncept, si design. Por harrojmë, që edhe për diskutim, që edhe për studim, por harrojmë një pjesë shumë të rëndësishme të elementve përbërës të një objekti, duke nisë që nga sistemet, që nga bashkëveprimet e tyre, se në fund fundit këto sisteme e bëjnë arkitekturën të funksionoj ose të dështoj. Po, e që përdoj. Në këtë objekt janë përdorur sistemet më të mira dhe më të fundit, po themi, nëse mund të shprehem në këtë mënyrë, qoftë kondicionimit, të aspirimit, të ngrohe ftojes, të mbrojtjes kundër zjarrit, janë parashikuar të gjitha dhe janë implementuar me shumë sukses. Në këtë pjesën e ndenjes ku jemi neve sot, ku ndodhemi ne tani, dyshemeja poshtë ka sistem ngroje me ujë. Pjesa e dyshemes nën vete. Komplet pjesa perimetrale e vetratës do përdoret me një sistem që nuk është përdorur shpesh me thënë drejtën, ka filluar për përdoret këto kohë, me një sistem kondicionimi nga dyshemeja prap, që bën të mundur edhe një barier ajri në ndan vetratën nga pjesa e brëndshme, por njëkohësisht jep dhe një komoditet shumë të kënaqshëm, pasi edhe fryrja e ajrit nuk të bie direkt në trup, por shpërndahet. Për sa i përket vetratave, këtu është përdorur sistemi i alumilit me 630 që garanton një komfort mirë termik, ka të dhëna shumë të mira termike për termoizolimin, dhe gjithashtu mund përdoret në kaq faqe të mëdha, kanatash, duke pas sa më pak ndarje dhe është dhe një profil minimal i pastër, i hodh nuk të vret syrin. Në duke, nuk hasën kornizat. Pa tjetër dhe ka mundësin që dhajt t'i inkasohet në mur të duke vetëm xhami. Kemi pjesën e ndenjes këtu, që është goxha e bollshme për këtë pjesën, e gjitha si që thamë dhe më pak me herët, kur hapet e gjithë si përfaqja të gjitha vetratat, kjo t'i jep një lojnë djesie, një kënajsi, besoj të pa matë. Atere, këtu jemi në koridorin e katit parë, ku kjo zonë i gjithë katit parë quhet zonate, pasi këtu kemi vetëm dhoma gjumi dhe tualetet, këtu janë tre dhoma gjumi, me nga një tualet se cila prej dhomave ka një tualet. Nga një tualet me tualet dedikuar, ku njëra nga dhomat është dhoma më e madhe, e cila ka dhe një garderob transparente, dhe të kuptohet tualetin e ka dhe më të madhë, pasi ka shërbime suplementare nga standardi, po themi, që i përditshmërisë tonë. Shkallët që ngjitëm ne janë të realizuara në strukturë metalike të dala konsoli, pasi e gjithë kjo këtu është një mur betoni, mur masiv betoni që është dhe bërthama e gjithë strukturës që mban të varur objektin, të tiruar po themi. Aurora.
Faleminderit. Klienti im është interesuar për bler një vilë në Bregdet, po se do një apartament në Tiranë dhe është prona e dytë që do të blej, por do të financohet nga banka. Parimisht po e them që është klienti huaj, por rezident në Shqipëri, gjithashtu rrogën e merr në Shqipëri, pra është punësuar këtu dhe e shoqja është shqiptare, e punësuar po me rrogën këtu. Okej, okay, atëherë këtij klientit, duke qenë që ju thoni ka një shtëpi, dhe po merr një shtëpi të dytë, pra në një shtëpi në Bregdet. Ne mund t'i ofrojmë financim deri në 100% nëse klienti normalisht është i interesuar, duke qenë që ka një shtëpi të parë. Në këtë rast do e trajtojmë si kredi për blerje shtëpie. Financimi maksimalisht tani 100%. Klienti është klienti jo rezident. Gruaja i thatë është shtetas shqiptar. Është shtetas shqiptar dhe punësuar. Okay. Unë me email ju kam nisur. Normalisht duhet të kenë leje punë, leje qëndrimi klienti, duke qenë që është shtetas i huaj. Pastaj dokumentacioni tjetër, dokumentacion financiar, nuk e di, ka biznes apo jo, janë të punësuar. Ju kam nisë statement të dyve. Atë kontratë pune për të dy, edhe një statement llogarisë bankare. Po, gjithashtu dhe pronën poseduese që ka, do ja nisë me foto. Prona është regjistruar, prona që do blej. Është e pajisur me hipotekë, si prona që do blej, si prona që ka. Kjo mund të ofrohet si kolateral për kredit. Atë të dyja varet se si do të kenë mbulimin dhe si keni ju. Po, varet nga vlerësimi që do bëj vlerësuesi pasurisë në këtë rast. Mirë. Okej. Faleminderit. Standard. Do të japim këtë nom interesi, okej. Okay. Që ai posedon tani dhe e a fat një kredit ose sa vjet ishte? Jo. Okej. Aurora, faleminderit. Do të dëgjojmë për çdo lloj informacioni që do të bëhet. Faleminderit. Mirupafsh. Te dritarja ose window që i themi pargeti. Pargeti është një objekt banimi, po që qëllimi ishte të mirte një paraqitje ose të kishte një raport shumë të fortë arkitektonik në marrëdhënie me qytetin. Që do të thotë qëllimi, duke qenë se ishte një pikë delikate, një pozicion tepër i favorshëm, të prezanton hyrjen e një metropoli. Paka shumë ka qenë dhe synimi i yni si arkitekta ose studio të kryonim një objekt që në momentin që vjen nga rrugë Elbasanit, in fakt ishte të kishim një objekt edhe arkitektonik edhe skulpturor në lojnë e vetë. Pra ndaj është bërë një ndërthurje trupash, në organik, që të japë një idenë edhe në marrëdhënie me parkun organike, në pjesën që vim nga ana lindore, objekti vjen me një lartësi prej 13 katësh, në pjesën e dytë, objekti i dytë që ndërturet është një objekt... Funksionin përveç banesave... Ka vetëm shërbimet, katet e para. Po deshët di, e bërë pyetje edhe në studio, po kur vim këtu shohim format organike, janë dukshme, po si e reflektohet kjo te interjerin? Të di që kemi një fjalë, ka qenë ku thuaj që forma ndjek funksionin. Në kohën moderne është bërë forma ndjek interesin. Puna është e thjeshtë dhe e qartë në botën tonë që çdo formë organike ka pasojat e veta në funksionale. Sidomos kur flasim për banesa, se normalisht çdo gjë që vjen me hark ne kemi më të vështirë për ta mobiluar, për ta kontrolluar apo për ta menaxhuar interierin. Për posë kësaj ka që një kompromis me investitorët që do pranoj një objekt i tillë me gjitha ato pasojat, por është bërë vërtet një punë shumë e madhe dhe në pjesën e brëndshme, të pakën të apartamente të kishin funksionet e qarta dhe të pasra. Normalisht këto lloj forma sjellin apartamente më cilësore, më të mëdha si hapësira dhe normalisht edhe niveli i cilësisë dhe i cilësisë jetese është më ndryshe. Ajo që bie më shumë në sy te ky objekt janë ngjyrat. Kryesisht, pavarësisht se si ne perceptojmë formën si arkitekt, pjesa, po themi komuniteti, percepton ngjyrat. Ngjyrat janë një zgjedhje trikoloshe e tre ngjyrave të prafta. Është propozuar nga Bolts & Wilson si propozim ngjyrash dhe rezultoi që kishin një marrëdhënie shumë të fortë me natyrën, me parkun dhe objekti qëndron vërtet
si një objekt i veçantë arkitektonik. Jo për herë kurzimi është, si më thonë, tkurja e arkitektit. Në herë është edhe lehtësim ose jep ide mbi formën që mund të marrë përfundimisht si objekt. Në rastin e juaj si ka funksionuar? Ka qenë e vështirë që të implementojë në këtë hapësirë këtë objekt apo ka qenë favor? Asnjë projekt nuk është i lehtë. Ta dinë ne dimë shumë mirë që fletën e marrim të bardhë. I vetmi ndryshim këtu ka qenë një kryqëzim rrugësh, një objekt që rrethoi nga tre rrugë dhe kishte përballë një fakultet nga më të rëndësishmit ekonomik dhe nga ana tjetër një nga parqet më të rëndësishëm ose të vetmi park që ka qyteti i Tiranës për momentin. Ky objekt ka ardhur si pasojë e vizatimeve ose skicave, edhe varianteve të pafundme derisa ne arritëm të gjenim atë që duaj. Është një objekt që në atë kohë në të cilën është projektuar ka qenë dhe i vështirë të merrë një vendim për një objekt të këtij lloj niveli. Qoftë nga ana konstruktive se po flasim për këtë pjesën e hapësirës e cila është 20 metra dhe në është në formë arku. Faktikisht kur vjen këtu ndjen dhe raportet që janë shumë ndarë. Po, po qoftë edhe nga ana e dizajnit, sepse për herë të parë eliminuam balkonet dhe krijuam një objekt që ishte i pastër në anën strukturore apo skulpturore të vetë. Ideja ishte të lidhim arkitekturën me skulpturën. Ky objekt ka marrë edhe çmimin Big C Award Arkitektur. Ka një vlerësim sa i përket të dy aspekteve që ju i përmendët mbi këtë objekt. Si aspektin e trajtesës si monument, me vlera, po themi, monumentalit një objekti, volumi që... Arkitektonike. Po, që peshon letë në qytet, po dhe si funksion që ka, si godinë në shërbim. Të falenderoj shumë. Edhe unë të falenderoj. Komplimenta për projekte. Faleminderit për të gjitha. Faleminderit.